Kam ardhur të përballem me drejtsinë dhe të dëgjohem prej saj. Nga viti 1990 deri në vitin 1998, jam dëshmitari i shumë ngjarjeve që mund t'i djegin Sali Berishës. Nga kafazi i xhamt në sallën kryesore të gjykatës së Tiranës, Izet Haxhiaj dërgoi sinjalin e parë për ish kryeministrin e vendit, se do të dëshmoj fakte që e kompromentojnë. Deklaratën ish truproja e Berishës e bëri në seancën e dytë të procesit, ku kërkon rihapjen e dosjes Hajdari. Kundër kërkesës së të dënuarit me 25 vite burgim për vrasjen e deputetit të Demokrat Azem Hajdari, doli prokurori Petrit Bica. Ky fundit i paraqiti gjykatës disa shkresa përmes të cilave shpreson të bindë gjykatën se i dënuari ka patur dieni për vendimin dhe nuk e ka ankimuar atë. I dënuari u kundërpërgjigja për duke akuzuar prokurorin për lidhje me Sali Berishën. Por debati mes tyre nuk vijoi, pasi gjykatësi Besnik Hoxha i tërhoqi vëmendjen kërkuesit. Por ndryshe nga sa pretendoi prokurori, avokati Bashkim Nikolla tha se klienti i tij nuk ka marr asnjëherë dieni për procesin, sikurse parashikohet nga ligji. Ai këmbgulli se është e drejta e të mbrojturit prej tij të dërgohet përpara një gjykate, pasi akuza e ngritur mbi supet e tij është e rëndë. Pasi dëgjoi palët, gjykatësi çështjes kërkoi nga prokuroria t'i vënë në dispozicion dosjen hetimore për vrasjen e Azem Hajdarit. Më pas do të shprehet nëse do ta pranojë ose jo kërkesën e Izet Haxhis për rihapje të procesit. Seanca e tentes nuk ishte vetëm një përballje të ekstraduarit nga Turqia me drejtsinë. Ai bëri një gest që habiti shumë kënd. Një muaj më parë nga burgu 302, shtruproja e Berishës i kishte premtuar të dashurës së tij shqiptare se do të martohej me të kudo që të ndodheshin. Ai e mbajti fjalën. Nga kafazi i xhamt, Haxhia drejtoi nga kamerat një letër ku në fund shkruaj: "A pranon të martohesh me mua?" Në mesazhin plot pasion të dashurisë u duk edhe portreti i vajzës bjonde me emrin Franca, e cila jeton në Francë.